Dega e bëdëis në qajir për fundimisht u bëm me përbërje të re. Për këtë integristët e organizuan koktej ku u pan shumë zyrtare figurat të tjerë të partis, por jo edhe ai që Derivone ka drejtuar këtë deg Izet Mexhiti. Po, kryetari i ri i degës, Bekim Neziri, tha se nuk ka rëndësi emri që u dheq degën, sepse kushdo që të jetë, si u dhërëfyës i ka politikat e kryetarit Ali Ahmeti. Ka një struktur, ka një fortes, ka një ushtri që individ nuk janë as pak të rëndësishëm. Pa marë parasysh ku shohëheq, politikat shkojnë drejt vizionit dhe misionit të sotit Ali Ahmeti. Neziri më pas u shpreh se strukturat të ndryshme që nuk e duan të mirën e shqiptarëve dhe që duan një BDI të dobët, po shantazhojnë në mënyra të ndyra, me skenar që duan të anjollosin kontributin e BDI-s e të Ali Ahmetit. E për këto gjëra foli edhe Ahmeti, tha se BDI vazhdimisht luftohet, herë nga LSDM-ja kur BDI është në koalicion me VMRO-DPMNE-n, e herë nga VMRO-DPMNE kur BDI është në koalicion me LSDM-n. Simpatizantëve u bëri thirrje që ta ruajnë kalan që e kanë ndërtuar bashkë, duke mos i lejuar të tjerët ta cenojnë, sepse si që shpre, BDI s'ka lindur në salone a ekrane televizive, por nga fronti, nga UÇK-ja, nga gjaku dhe djersa njerëzve që kanë vuajtur burgjeve. Mendoj, kohët e kanë të gjitha ta që përpiqe, përmes gënjeshtrave, përmes shpitjive, dërënojnë, Bashkimin Demokratik për Integrim. Kurën e kurën. Kurën e kurën. Kë asë të mund të prejetuaj, asë të mund të shuaj se që va thajmë pështymën buzja. Ahmeti rikujtoj se BDI edhe zyrtarisht që para 7 viteve ka kërkuar që të hapet hetim për të gjithë zyrtarët, duke nisur nga veta i si kryetari BDI-së.